A mundeni me vazhdu tekstin e kësaj muzike? Moj gocë pe jane. Po. Hajde ne. Hajde. Jo me kënu. Po valla nuk di me kënu. A, moj gocë magjike, po nuk ka der. Për ju vekëm një dhurat prej Optika Modës, ku e ki një kontrol falas edhe 20% zbritje. Faleminderit. Faleminderit, a. Edhe për juve zonë, po ja u japi bashkë, shfrytëzoni flugër, e ke një 20% zbritje për ngjyra ose diçka tjetër. Ku, ku me kuristet? Mundeni me shku në Prishtinë i marë, ndërsa Optika Moda është në... Që gjevdeti se gjevdeti ka me gjyë. Faleminderit shumë, kalu shumë mirë. E kam edhe artë moshën. Hajde.